Fatos Nano, Sali Berisha dhe Edi Rama u shfaqën në skenën politike qysh në zhvillimet e para të viteve 90 që kulmuan me pluralizmin politik, ndërsa Lulzim Basha një emër i më vonët. Në vitet e para të pluralizmit, Basha ishte në moshën e adoleshencës, por në disa deklarime ai vetë ka thënë se ishte një demokrat që në fillimet e Partisë Demokratike. Fatos Nano dhe Sali Berisha nisën karrierën politike në krye të dy partive kryesore në vend që në vitet 90. Berisha, mjeku kardiolog, doli në krye të PD-s pak muaj pas krijimit të saj, ndërsa Fatos Nano, një ndër ekonomistët MNZ të kohës, i angazhuar në struktura drejtuese të shtetit komunist, u zgjodh kryetari i Partisë Socialiste pas ndryshimit të emrit dhe transformimit të Partisë së Punës. Në vitin 1990, Sali Berisha u angazhua në lëvizjen studentore fillimisht si ndërmjetës i tyre me drejtuesit komunist, ende në pushtet, por shumë shpejt ai u pozicionua në krah të studentëve. Në fillim të vitit 1991, të tre protagonistët ishin aktiv. Sali Berisha e Edi Rama gjendeshin në të njëjtin front, atë të krahut të djathtë opozitar, ndërsa Fatos Nano u pozicionua përballë tyre në krahun e majt, fillimisht në PPSH, partia 50 vjeçare që mbante mbi shpatulla mëkatet e së shkuarës, e më pas në Partinë Socialiste. Në shkurt të vitit 1991, Sali Berisha u zgjodh kryetari i Partisë Demokratike. Nga ai vit nuk ka munguar në çdo legjislaturë, përveç viteve kur ka shërbyer si president i vendit. Pas zgjedhjeve të para të lira në Shqipëri, Berisha u zgjodh presidenti i Republikës më 9 prill 1992. Por me rënien e firmave piramidale, Berisha u detyrua të dekretonte zgjedhjet e parakohshme në qershor 1997. Këto zgjedhje u fituan nga opozita dhe pas kësaj Berisha dha dorëheqjen si president. Në vitet e tij si president i vendit, Berisha u akuzua si personi që lejoi firmat piramidale në Shqipëri, duke shkaktuar luftë civile dhe trazira si asnjëherë më parë në vend. Po ashtu Berisha akuzohet se ka ndikuar në burgosjen e kundërshtarit të tij politik, Fatos Nano. Qeverisja e PD-s u pasua nga ajo socialiste në vitin 1997. Drejtimin e qeverisë e mori Fatos Nano, tashmë në sprovën e tij të dytë si kryeministër. Por edhe këtë herë Nano do ta kishte të vështirë udhëheqjen e qeverisjes, kur ju desh të braktiste zyrën e kryeministrit pas revoltës së vitit 98, në dyert e kryeministrisë që u nxit pas vrasjes së Azem Ajdarit. Nano do të rikthehej për herë të tretë në drejtimin e qeverisë në vitin 2002, nga e cila largohet pas humbjes së zgjedhjeve të vitit 2005. Nano nuk arriti të ushtronte asnjë mandat të plot 4 vjeçar në krye të ekzekutivit. Edi Rama ishte pedagogu kontrovers i arteve që në fillimet e angazhimit të tij politik si një figurë kundërshtare e regjimit komunist. Edhe pse u përpoq të ishte pjesë e figurave politike të ndryshimeve të mëdha, nuk zuri dot vend në elitën drejtuese të PD-s. Në vitin 1998, pas një aktiviteti të dendur publicistik si një nga kritikët më të shquar të qeverisjes së PD-s dhe presidentit Berisha, Edi Rama u afrua me Partinë Socialiste të Fatos Nanos, duke u emëruar ministër i kulturës nga ish kryeministri. Në vitin 2000 ai kandidoi për PS-n për kryetar të Bashkisë së Tiranës, mandat të cilin e fitoi 3 herë rresht. Por ndërsa socialistët po qeverisnin në mandatin e tyre të dytë, Edi Rama u pozicionua kundër mbështetësit të tij kryesor politik, Fatos Nano, në një betejë për pushtet brenda PS-s. Me humbjen e zgjedhjeve nga ana e PS-s në vitin 2005, Edi Rama kandidoi për postin e kryetarit të PS-s pas dorëheqjes së zotit Nano dhe mori në dorë drejtimin e Partisë Socialiste. Nga historia politike që prodhuan të tre liderët që kanë dominuar skenën politike pas pluralizmit, Berisha, Nano e Rama ruajtën shumë tipare të mënyrës së qeverisjes së të kaluarës, por të përshtatura me kontekstin e kohës. Sali Berisha e drejtoi PD-n për 22 vite rresht, nga shkurti i 91-shit deri në verën e vitit 2013, kur humbi zgjedhjet përballë Edi Ramës, tashmë në krye të Partisë Socialiste. Berisha dha dorëheqje nga posti kryetarit të PD-s dhe në bekimin dhe mbështetjen e hapur të tij, në krye të kësaj force politike u zgjodh Lulzim Basha. Ky i fundit është një rast i ndryshëm nga pikpamja e historisë politike. Ai u katapultua në politikën aktive në vitin 2005, kur Sali Berisha vendosi të hapë PD-n dhe të ftoi pranë kësaj partie disa të rinj, të cilët u organizuan në Komitetin e Orientimit të Politikave. Lulzim Basha spikati ndër të tjerë dhe pasi fitoi karrigen e deputetit në zgjedhjet e vitit 2005, drejtoi disa ministri gjatë 2 mandateve të qeverisë Berisha. Shpesh ai u vu në qendër të akuzave nga opozita socialiste, përfshir ato për shpërdorim detyre dhe korrupsion. Në maj 2011, Lulzim Basha kandidoi dhe fitoi në mënyrë të diskutueshme postin e kryetarit të Bashkisë së Tiranës, përkundrejt kryetarit të Partisë Socialiste, Edi Rama. Në korrik të vitit 2013, Lulzim Basha fitoi përballë Sokol Oldashit në garën për kreun e kësaj partie,
por edhe ky proces u kontestuar për parregullësitë në listat e antarësisë. Historia politike e Shqipërisë së këtyre 30 viteve ka prodhuar 2 rotacione politike në krye të formacioneve kryesore. Binomi Berisha-Nano ka dominuar me rivalitetin e tyre deri në mesin e viteve 2005, për të zvendësuar nga binomi Rama-Basha, por ndërsa Nano duket i tërhequr në pensionin e tij politik. Ish kundërshtari i tij Berisha tenton të shënojë historinë, duke u ringjitur në podium për të tretën herë. A doja dal Berisha tashmë 77 vjeçar të jetë sërish protagonist në politik? Këtë do ta tregoj koha e afërt. Ndërsa Rama edhe ai duke se ka shënuar historinë e tij politike duke fituar mandatin e tretë radhazi, si asnjë më parë në këto 30 vite. Po ashtu Lulzim Basha tenton të shënojë historinë e tij duke sfiduar Berishën që konsiderohet mentori i karrierës së tij. Por ndërsa tre të parë tashmë e kanë të rënjosur historinë e tyre, Basha ndodhet në pikën më kritike të karrierës së tij.